Mirë, pas shumë dyshimesh, hamëndësimesh, diskutimesh, edhe çifti Obama i ka dhënë mbështetjen Kamala Harris. Ata kanë ofruar mbështetjen përmes një telefonate që kanë zhvilluar me Kamala Harris, një bisedë telefonike e cila është publikuar në rrjetet sociale nga Kamala Harris, po kështu edhe nga zonja Obama. This is going to be historic. We called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you and to do everything we can to get you through this election and Michelle dhe unë nuk mund të ishim më shumë krenarë që sa të mbështesnim dhe të bëjmë gjithçka që të mundemi për të çuar në zyrën ovale, i tha ish presidenti Barack Obama Kamala Harris në një telefonat ku ai ishte së bashku me Michelle Obama. Harris ka falendëruar familjen Obama për mbështetjen e tyre dhe shprehu mirënjohjen për misinë e tyre prej disa dekadash. O, zoti im, Michelle Barack, kjo do të thot shumë për mua, me zi pres të bëj këtë me ju të dy. Dagë dhe unë, duke dashur të dalim atje në rrugë, tha Harris, por mbi të gjitha dua të ju them vetëm fjalët që keni thënë dhe misin që keni dhënë gjatë të gjithë këtyre viteve, do të thotë më shumë se sa mund të shpreh unë ndaj ju falenderoj të dyve, do të thotë kaq shumë dhe ne do të argëtohemi edhe me këtë, apo jo? Shtoi Harris në këtë bisedë telefonike me presidentin, ish presidentin e Shteteve të Bashkuara Barack Obama dhe zonjën Obama, në fakt ishte ajo çfarë pritej nga demokratët për gjatë gjithë kësaj jave që nga dorëheqja e Joe Bidenit, nëse çifti Obama do të ofronte mbështetjen apo jo për Kamala Harris, ndërkohë që çifti tjetër presidencial, Bill Clinton dhe Hillary Clinton, e ofruan me njëherë mbështetjen e tyre për Kamala Harris, e cila pritet që në fillim të muajt gusht të shohë nëse do të jetë apo jo kandidatja zyrtare e demokratëve për të përballur në garën presidenciale me kandidatin republikan të shpallur tashmë Donald Trump. Michelle and I couldn't be prouder to endorse you.